Përhapja e vaksinave të COVID-19 ka rritur shpresat se udhëtimet do të jenë sërish të mundura, por me ndryshimin e situatës çdo ditë dhe kufizimet e udhëtimit, gjithashtu është e vështirë të përcaktohet një vend me rrezik të ulët për të rezervuar një udhëtim. Eksperti kanadez i udhëtimeve Matthew Kizer sugjeron që të kërkojnë vendet të cilat kanë mbetur të qëndrueshme gjatë gjithë pandemisë, sesa të zgjedhin destinacionet që u goditën rënd gjatë pandemisë. Çfarë bën një destinacion të sigurt? Së pari, askund nuk është i imunizuar nga COVID-19, por keni një mundësi më të mirë për t'u larguar për pushime me kufizime relativisht ulta, duke kërkuar vende që kanë përjetuar më pak raste me COVID. Për shembull, qytete dhe zona ku spitalet kanë shmangur mbi popullimin dhe kanë më pak të ngjarë të vendosin ndalimin e orarit ose kufizimet të tjera. Disa nga vendet më të sigurta janë: ishujt Madeira, Portugali; Monte Carlo në Monaco; Martinika, Karajibe; Asos, ishull Kefalonia, Greqi; Tahiti, Polinezia Franceze. Edhe pse këto vendodhje vlerësohen si destinacionet më të sigurta, të gjithë udhëtarët duhet të jenë të kujdesshëm për shëndetin e tyre dhe të komuniteteve që po vizitojnë, si dhe të kontrollojnë për masat anti-Covid në secilin shtet përpara se të rezervojnë.